Qëlluan me armë dhe i thoshin dorëzose të vram, dalin pamjet nga ngjarja në Lezhë. Policia në aksion për kapjen e një personi me rrezikshmëri të lartë. Të shtënat me armë zjarri në Lezhë kanë vënë në aksion policinë për kapjen e një personi të shpallur në kërkim, ndërkohë që ende nuk dihen detajet nga ngjarja. Nga të dhënat e para mësohet se forcat e rendit kanë rrethuar zonën në fjalë. Një banor e zonës, e cila është bërë dëshmitare ngjarjes, e cila tregon se ka parë një person tek vraponte pasi po ndiqej nga policia. I thoshin dorëzou këtij personi që po ndiqnin. Policia hyri në obor. Policia gjuajti me armë, i thoshte dorëzou, ka treguar gruaja.